Muhammad Chuan Edmond Haji Baba Edmond Brahimai. Kredyushi Batrori Bektashive. Maşallah. İttihad-ı İslam hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? Ky bashkim edhe kjo ceremoni që bëhet për bashkimin e gjithë muslimanëve të Euroazis është një eveniment shumë i rëndësishëm për arsye se sa më të bashkuar të jemi me njëri tjetrin, sa më shumë dëshiri të kemi për njëri tjetrin, edhe kështu na do të Perëndia. O zaman hocamızın bu söylediğine istinaden İttihad-ı İslam'ı Müslümanların birliğini istemeli miyiz? Patjetër, sa më të bashkuar. Sa më të bashkuar aq më mirë është dhe ne do i kënaqemi si gjithë shoqëria botërore për të treguar vlerat e fesë islame, të profetit tonë, të Kuranit, të haditheve, që feja islame është fe e paqes, e dashurisë dhe mirësisë. I uroj punë të marrë këtij kanali, i cili do përcjell paqe, dashuri, mirësi, dhe uroj shikim të mbarë të gjithë atyre që shikojnë televizorin tuaj, po mesazhi im është sa më afër të jemi një tjetër, sa dëshuri të kemi një tjetër, sa më paqe të reflektojmë ndaj një tjetrit, ne do jemi tamam muslimanë të vërtetë.